Mësimi online. Fillimisht mendova që ishte një metodë tepër e çuditshme mësim teorie, sepse isha mësuar në shkollë pra shokëve dhe mësuesve të mi. Mendova që do ishte e mërzitshme, por jo, ishte krejt e kundërta. Profesor Shpendi, duke na treguar filma biografike rreth Van Goghut, Picasso, se bëri mësimin më interesant, duke na treguar informacionet e ndryshme rreth autorëve të ndryshëm si Escher, Dürer, Rembrandt e të tjerë, na bëri të krijonim një përshtypje të përgjithshme rreth grafikës artistike. Duke na dhënë gjithashtu edhe detyra, si për shembull detyra e krijimit të skicave sipas metodës së penës së thatë ose me penel, na bëri që të angazhoheshim, por gjithashtu na zbukuruan karantinën. Duke u marrë me detyra, na bëri që mos të harxhonim shumë orë para televizorit ose para kompjuterit, por duke krijuar art.